Në qofë se doni një recetë të tavës kosit, që të jetë shumë e thjeshtë dhe normalisht shumë e shishme, atëre jeni tek videoja e duhur. Sot do sjell të tavë kosi me patate dhe pul, që nuk e keni parë dhe normalisht se keni provuar më përpara. Do lëpini gishtat. Përshëndetje miqtë të kanalit Kuku Plok, sepse të gjithë jeni miqtë të këtij kanali. Për të përgatitur këtë recetë të veçantë, ingredientët janë këto. Ju duhet gjysmë pule, 3 kokra vez, 1 lugë gjysë gjelle me miell, gati 2 lugë gjelle me gjalp, 60-70 gram, 700 gram me kos dhe një kokër patate normale. E nisim me një herë me përgatitjen e patates. Pataten e qërojmë, e pastrojmë, e ndajmë në copëzat të vogla jo të regullta, në të mazësi pak e shumë. Edhe pulën lëraj shumë si qështë. Tani do vëmë të vëmë muj të vloj. Para se të filloj vlimin, shtojmë komplet pulën. Edhe alëm të presim deri sa të marri valën e parë. Uji duhet jetë me kryp. Tani që po zhjen uji, po zhjen edhe pula, është momenti të shtojmë patatet. Që të zhjen edhe këto, bashkë me lëngun e pulës. Koha e dur, 20-25 minuta. Kur të keni mundësi, me një maj luge, ishën i qikto. Sa të mundeni. Ndërko që vlonë pula, kemi punë me vezët. Lidhim që kryp. Edhe i rapim tani. Ja shtojmë kosit komplet. Do shtojmë dhe këtu te kosi një maj luge me kryp. Shumë pak piper të zi, që të keni një aromë të veçantë, sugjerimi im, pashtu do t'i grini shumë pak, jo shumë, ose egzageroni, shumë pak arë muskat. Dhe i përzim tani mirë me një rapirën dhe sa të kryohet një masë një trajqme. Mbaroj zjerja e pulës, e ngrejmë tani dhe e vendosim tek tava. Pasi e ndava në copa pulën, jo që ato pjesët që nuk duhet, si skeleti, do të nxjerrim komplet patatet. Dhe t'ja shtojmë tavës. Mundohemi t'i përhapim në mënyrë uniforme nga të gjitha anët. Tani, do fillojmë të shkrim gjalpin. Shtojmë mielin dhe dhe japim mirë ka vërdisje të letë. Jo zjarë shumë i fort këtu, ha? E do ta mbajmë gjithë kohës me përzierje dhe sa të përapet komplet mielin. Kur shikoni që po ngrihen këto bulzat sipër, është momenti tani t'i shtojmë lëngun e pulës. Për siguri, marim të kullusen dhe ja shtojmë. Jeni këtu një 300 ml i dorë. Dhe këtu tani do ta mbajmë gjatë gjithë kohës me përzierje që mos na krijojnë kokrat e miellit.
Kur është gati në të marrë val, është moment tani t'i shtojmë dhe përzierjen e vezës me kosin. Por fillimisht merrni pak nga lëngu, ja shtojmë këtu, që mos na prihet veza më njëherë. Edhe e përzijim këtë, derisa të stabilizohet pak temperatura. Edhe e shtojmë komplet tek përzierja. Sa filloni dhe shikoni bulzat e para, është momenti ta heqim. Tani zbetet gjë tjetër veçse t'ja shtojmë komplet tavës. E trazojmë pak shu që të depërtojmë në gjitha anët. Finalja, idhini të flokë gjallë pikë shu. E mira i sa recete është, sepse ka shumë i ndyrë, kështu që me kujdes. Tani në furë me 200 gradë. Pasi ka marrë këtë ngjyrë, si zhvini re, edhe i ka rënë pak volumi, atëherë e kemi gati. Tani ta lëmë të ftohet pak, që të mpikset e të mblidhet, dhe ta edhe në pjatë. Edhe kjo ishte receta të dashur miq, shumë faleminderit që ndoqët. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer, shpresoj t'ju kem dhënë një ide të re. Mos harroni të bëni subscribe, të jeni pjesë e këtij kanali, është totalisht falas për ju. Dhe më lejoni t'ju ftoj të shikoni dy video, dy sugjerime që kam për ju në të majtë ekranit tuaj. Shihemi përsëri në videot e radhës. Mirupafshim.